Domethënë është është marrë me prit tash në prime. E jo se betvetani fjalë, se po folin për diçka tjetër, ka pyetje ke pse pse ke lëmë të prek. E tash Santjan ti e gjel gojën gjithë e zgat zonin, e aty se ke zgat zonin, po i thon, "Ah, mos am prek." Apo kupton? Ti ti me rizonin, ti çik, ti dash me aku djalit, çatam, ti dash me prek, i kishe thon, "Kat." Apo kupton? Ja kishe qel zonin, ti djerrit zonin, për gjithçka, aty se ke rizonin. Shiva? Shpejt diçka. Jo, mendoj që Santjana e ka thënë atë, e ka thënë. Ama se ka thënë ç'është? Jo, okay, sepse ka pasur një lojë përbashkët me Bucin, po ku ku është dashme e thënë, e ka thënë, ka ngelë. Ka ngelë habitur, unë mendoj që ka ngelë habitur duke qenë se e kanë parë videon dhe e kanë parë me vëmendje. Kështu që vendin ja ke tregu Bucit aty, por që duhet të ishte ndarë këtë. Përsëri këtë them. Unë mendoj që do ishte mirë, kishe kriju pozicionin tënd vetë.